Sot ka pasur një ngjarje në Prishtinë organizuar nga Qendra Kosovare për luftimin e kancerit gjirit Jeta Vita dhe Shoqata Onkologëve të Kosovës. Më qërast është promovuar monografia e parë kushtuar kancerit të gjirit në vendin tonë. Për punën që ata kanë bërë, po veçanërisht për këtë monografi, në studiu kemi kryetarin e Shoqatës së Onkologëve, doktorin Arben Bislimi. Doktor, faleminderit që erdhët sot. Faleminderit për ftesën. Besoj se ngjarja ju shkoi mirë. Shkoj shumë mirë, në fakt, më mirë se që ne planifikum. Kjo është mirë se ju punoni edhe pastaj rezultatet shfaqen. Doktor, çfarë është monografi kushtuar kancerit të gjirit? E kemi quajt monografi për shkak se është bë nga dy shoqata, nga dy asociacione. Në fakt, ne jemi shoqatë profesionale që përfaqësojmë profesionistë të fushës dhe shoqata Jeta Vita, që në fakt është një qendër për luftimin e kancerit të gjirit që përfaqësohet nga zona Nafije, Nafije Latifi. Dhe qysh nga viti 2016, kur fillum me ligjërata shpëndarjen e informatave për qendrat e ndryshme të Kosovës, që nga i vit ne kemi vazhdu tetor më tetor deri në tetorin që e patëm 2023. Dhe gjithë këto vite e menduam, e planifikuam që ta përmbledhim, ta kemi një rezime në të shkruar. Për atë e quajtëm monografi për kancerin e gjirit që është e para në fakt. Është një përkushtim, është një angazhim në punë që kemi pasë së bashku, dhe sot e bëm një rekapitulim, e bëm një rezime, por jo për të përfunduar, për të mbaruar këtë mision, por në fakt vetëm për të përmbyllë një kapitull për të vazhduar tjetrin. Për shkak se tetorët vazhdojnë, muajt janë në vazhdim, dhe së mundit ma linje, ne merëme me to 24 orë, të më thonë, punojme me këta pacient, kështu që beteja vazhdojnë. Po, në fakt, për të shmangur pak e për të rikëthyre më pas të monografia, sepse ju përmendë do të vim prap të tore, po, faleminderit, do të vim prap të tore, do më thonë, muaj të fushatave vedisuse, po pse, do më thonë, ne e dim, dihet mirë filli se kanceri vërtet një smundje tinëzare, por që mund të zbulohet dhe sa më herë zbulohet, aq më mirë. Gjithatë, kemi fushata vedisuse, shpeshherë kemi biseduar me ju, me kolegët tuaj, për fushatat vedisuese kundër kancerit, po është e zakonshme në gjithë botën, apo është specifike për ne të kemi fushata për kancerit? Vedisuese për ne. Po, në fakt ka shoqatat që përfaqësojnë spari profesionistët, pastaj edhe janë këto shoqatat që merren me ndërgjegjësim në nivel global, jo vetëm neve. Ndoshta dallon një gjatë tek ne se ne kemi fillu ndoshta më vonë me këtë ndërgjegjësim, me këtë vetëdijsim të shtresave të gjyra të popullatës tonë. Por tash jemi, mendoj, në një stad më të mirë, në një rrethon më të favorshme, sa i përket përcjelljes së informacionit dhe pikërisht sa i përket menaxhimit të sëmundjes së kancerit të gjirit në përgjithësi. Për çka po e them? Për shkak se është rrit numri i kërkesave për me bë mamografi, jo vetëm gjatë tetorit, por edhe gjatë muajve tjerë, dhe kërkesat për ultraz edhe për ekzaminim. Do më thonë, në fakt, viteve që i patëm tash, së do mos në tetorin e vitit kaluar, edhe Komuna e Prishtinës me mamografit që i ka mundësu, do më thonë, ka qenë një kërkes enorme e personave e grave të cilat kanë me vetë dëshirë janë afru për me bo këtë procedur të mamografis. Për shkak se kanceri i gjirit dhjetë që nuk ka një mënyrë tjetër të parandalimit përveç detektimit të hershëm. Dhe një procedur e letë me kostet jo të madhe, me kostet të ullet, si që është mamografia, por që jepë rezultatet të jashtëzakonshme. Një smunje që e përhapur është padalim moshe dhe padalim gjinie, po ashtu. Doktora, ka është ngritur vedia ndër këto vite për të bërë vetë kontrole? Mendoj se jemi më mirë. Mendoj se jemi më mirë, pikërisht e thash. Në më thonë,
gjatë tërë këtyre viteve të aktiviteteve, që ka dhe kemi përmbyll me këtë monografi, ku përveç që janë aktivitetet të tona dhe të jeta vitës, ka profile edhe të kolegve dhe të klinikës tonë, por jo vetëm, edhe pacientë edhe të mbjetuar të cilat me përvojat e veta dhe kanë shkru opinione, por edhe përfaqësues mediale dhe të showbizit, domethënë të gjithë kanë ndihmuar në një faforme që të rritet kjo vetdije, kjo ndërgjegjësim. Tash ne po e themi se jemi në një nivel më të mirë prej vetdijësimit në ndërgjegjësim. Për shkak se definitivisht dallon se ndërgjegjja të stimulon vetë të ofrosh dhe të kryesh një punë, një procedurë. Po, a është ajo që ne e dëshirojmë, prap nuk është, më thonë. Prap dëshirojmë të jemi mirë, ma mirë, dhe, por ne do të punojmë, e thashtë nuk, pse kemi bo mamografi, kjo është vetëm një rezime, një përmbyllje, një të kemi diçka të shkruar në letër, të kemi edhe kujtim, pse jo, që të mbetet, që dihet se kemi, jemi angazhu, jo vetëm ne, po dhe gjithë të tjerët, po ne do të vazhdojmë. Më thonë, do të kërkojmë më të mirën për qytetarët tonë. Natyrisht, në fund fundit është edhe thirrja juaj profesionale, keni një betim dhe të paktën në bazë të kontakteve me njerëz që kanë njohur punën tuaj profesionale, vetëm jo vetëm juve personalisht, por dhe kolegët tuaj, kam dëgjuar fjalë shumë të mira për kushtimin që ju keni praktikisht për çdo ditë. Në lidhje me monografin që e kemi edhe këtu, që u promovua sot, ju përmendët që ka edhe lajme pozitive pjesë të kësaj monografie. Janë motivuese, mendoni, për persona që mund t'jenë duke u përballur ose potencialisht dyshojnë për kancer të gjirit? Mendoj se janë pikrisht sot të pranishëm në promovim në amfiteatrin e Bibliotekës Kombëtare, pat shumë njerëz, shumë persona, mes në tyre shumë që po quen të mbjetuar. Në fakt, nuk më pëlqen shumë kjo shpreje, ta quaj të mbjetuar, por njerëz pacient që e kanë te i kalu së mundin, do shta më mirë kështu ta quajnë, dhe të cilit u kyqen me fjallë rasti, me ato përvojat e veta, më thonë, me ato fjallet motivuese që po thu, së bashku edhe me zonja në fia që e kishim si në kokë, në kryet të kësaj rrëthonat e këti aktiviteti. Më thonë, tash, deri sa për para, janë kanë qenë 2-3 individ, apo 2-3 gra, kushtimisht, të cilat kanë marë guximin të flasin dhe të shprehen lirshëm për këtë sëmundje. Tash është, mendoj, një situatë pak më ndryshe, dhe kjo është e mira e kësaj pune, përshka këse nuk duhet të kemi turp nga se mundja, nuk duhet të ketë tabu në këtë drejtim, përshka këse si shoqëri duhet të avancojme dhe më tutje, dhe jemi në, mendoj si jemi në një situatë më të mirë, edhe saj përket diagnostikës, edhe në përqendra rajonale, për mundësit për mamografi dhe ultrazë. Me qenë se po flasim në këtë sens, natyrisht bazuar edhe nga vetë monografia, ja vlen që të përmendet edhe çështja e stigmatizimit. A ka stigmatizim për personat që luftojnë ose kanë te kaluar smundjen e kancerit gjirit? Jo, se kisha qujtë ashtu, ndoshta për shkak se ne punojmë... Kërë shlemi mirë, pra? Nuk e kisha qujtë ashtu, për shkak se ne po punojmë 24/7 me këta pacientë. Kushtimisht për e themë kështu. Dhe derisa shumë familjarë, shoqërues, vinë, angazhohen për ata të sëmurë dhe të regojnë kujdesin e shtuar dhe jo vetëm, atë nuk isha guxuar me quajtë si stigmatizim. Për shkak se ndoshta nuk e kemi akoma atë nivelin që ta themi në sy dhe ta komunikojmë si lajmë, por edhe këtu qëndrojmë diçka më mirë, përshka këse dikujt mund t'ja themi dhe
ato mundësit dhe potencialin se deri ku do të shkojmë, deri ku do të arrim. Për shkak se është sëmundje me, gjithmonë po e themi, është sëmundje me seriozitet, po ka dhe ndjeshmëri, ka emocion. Për shkak se në momentin e diagnostikimit dhe marrjes së lajmit, duket se ndryshon gjithçka, por në fakt nuk ndryshon. Tash, në fakt një lajm i tillë ndoshta ta jep mundësinë për me mendu ndryshe dhe për me u qasë ndryshe. Por si do qoftë, tash kur punon me këta cëmur edhe kur e shes se si funksionon jeta, atëherë e shes se nga ty ndoshta edhe fillon. Mm-hmm. Dhe më thonë, po e them se ka ndjeshmëri edhe ka emocion kjo punë. Por puna stigmatizimit është për të diskutuar. No, kjo është lajmi mirë, vërtet që po. Doktor, si kemi punë me statistika për numrin e të prekurve nga kanceri gjirit në vendin tonë? Qëndrojmë njëjtë sikurse vendet e rajonit ose shtetet e zhvilluara? E kemi thonë dhe po e themi. Për shkak se smundit malinje në përgjithësi dhe kanceri gjirit në veçanti në këtë rrethon me qenë se po flasim, incidenca e shfaqjes rritet me moshën. Dhe tash ne si Kosovë kemi mesatarën e re të popullatës. Do të thonë sipas agjencionit për statistikat të Kosovës, nëse zgaboj është dikon në moshë mesatare 30 vjeç. Dhe tash kjo moshë na imponon që ndoshta të kemi më pak raste që shfaqen të reja në nivel vendi krahasu me rajonin. Sidoqoftë, është po vërehet një rritje, po vërehet një tendencë në rritje nga viti në vit e cmurëve me kancer gjiri, po jo vetëm, por edhe në përgjithësi me smundje malinje, por që në fakt është rritje që po përcjell trendin global të rritjes së numrave të këtyre cmurëve. Tash dal nga dal, smundjet malinje po ja nxon vendin smundjeve kardiovaskulare, sa i përket morbiditetit edhe pjesës së vdekshmërisë, domethënë, dhe si e tillë dje ishte katër shkurti në fakt dita botërore e kancerit. Ne e shfrytëzuam këtë ditë që ta ndërlidhim, për shkak se ishte ditë pushimi dhe e shfrytëzuam edhe për monografi, që në fakt është ditë kur kërkohet nga vendimarrësit që të rrisin fokusin në nivel global, është kjo, të rrisin fokusin e zvoglimit të barrës së smundjes malinje të kancerit, për shkak se vetë smundja malinje, vetë kanceri kërkon një kostet të lartë të menaxhimit. Dhe shumë alet është të prevenohet, është kosto më ullët, është përfitim më i madhë, se sa kur veç bëhet diçka dhe atër ta trajtojmë. Cili është numri i ekzemplarve të monografisë dhe kush përndahet ajo? Pra kush do t'a ketë në dorë për të lexuar? Në fakt, dikun 500 ekzemplar janë shtypur, dhe këto fillimisht sot janë shpërnda të njerëzit, persona që kanë qenë prezent në promovim të monografisë. Ne do t'ju japim miqve, shokve, partnerve që në kanë ndihmu dhe në kanë bështet gjatë tërë kësaj periudhe dhe vazhdojnë të në bështesin. Mesin e tyre kemi vendos t'ju t'ju japim një mirënjohje simbolike edhe medjave, edhe shtëpisuaj mediale në këtë rrethon. Po, ja, kam këtu prezent edhe në emër të Radio Televizionit 21 ju falenderoj që mirënjohët punën tonë fundit edhe ne e kemi obligim. Në fakt, Radio Televizioni 21 po e them me gojën plot, qysh nga vitet e para të aktiviteteve tona na kanë mbështet maksimalisht. Do më thonë, është në mesin e televizioneve që në kanë përkra dhe kanë qenë me neve gati se edhe në për qendra tjera, sepse në Prishtinë janë të gjithë, po ne kemi lëviz në gjitha lokalitetet e Kosovës, edhe në për fshatra, edhe në për zona më të largëta. Kështu që Radio Televizioni 21 ka qenë me neve duke reflektu zbashku, për shkak se ne mund të mbajmë një referim, një leksion, një informacion për atë lokalitet, por televizion është aji
që e bartë këtë informat, më tutje dhe definitivisht kontributi në këtë drejtim është i jashtëzakonshëm. Doktor, ju falenderoj shumë që erdhët sot. Ju uroj suksese në punën tuaj, paqi sa më pak raste për të trajtuar, se kjo atëherë do të përkthehet në sa më pak persona të prekur nga këto sëmundje. Faleminderit Lorik për mundësinë që na e dha, s'pari si miq që jemi, pastaj si profesionist, pikrisht në ditën kur bëm promovimin e monografisë, por jo vetëm, ju gjithmonë keni qenë që keni ka qenë si forcë motivuese për me tutje. Do të thonë neve na keni shty me profilin e misionit që keni pas edhe për parë, jo vetëm tani. Do të thonë faleminderit për vlerësimin, edhe ndonjëherë një copë letër do të thotë shumë, nuk është vetëm një copë letër. Shumë faleminderit. Faleminderit.